prej kushteve është njeti. Domthon njeri kur do magjru duhet me bën njet. Njeti është kusht. Muhamedi sallallahu alajhi wasallam ka thënë, kush nuk e ka vendosur magjru nuk ka agjërim për të. Shembull, njeri shoqëun syfer as e ka bën njet magjru. U qut nesërmen, u Ramazan sot, e pra i themi ti duhesh me kompenzuar një ditë se vlefshmëria e agjërimit nuk është e plotësuar, apo duhet më u plesu njeti, me bo njet. Njetin e bën njeriu, dhe më thonë, para se me dal, sabahu, deri në kohën e agimit. E kemi në të agimit i imsakun, imsaki, dhe më thonë, më u përmbajt, më u ndal. Pra nda njeri, në kohën e caktuar në imsak, ndalet nga ushqimi dhe pia dhe nga gjitha të që e prish në agjërimit. E bën njet për agjërim dhe kështu hynë në agjërim ditën vijuese. Dhe kështu vazhdimisht e bën jetë agjërimin e muajt Ramazan. Nëse ndodh për shambull që gruaja ose njeriu në udhëtim, ose ndodh për shambull që njeriu ka qenë smut, dhe si pasoj në një arsye fetare, e ka ndërprej agjërimin 2 dit apo 3 dit. A në fillim e ka bën jetë me agjëru këtë Ramazanin. E ka bën jetë. Mirë pa, ka ndodh e ka ndërprej 2 dit, 3 dit, ose gruaja 5 dit. Ta shdo mu rikëthi prap, a mi aftën njeti i para tja duhet prap me bo njeti. Onë duhet me vendos se ditin e nesër me kam agjeru. Njeti është kusht për gjdo dit të Ramazanit. është kusht për gjdo dit të Ramazanit me bo njeti njeriu se do me agjeru. Gjithashtu prej kushteve të vlefshmëri se agjerimit është edhe gruaja tjetë e pastër. Do me thonë, të ndërlozër, nuk pranohet agjërimi i gruas me cikël. Nëse gruja është, për shembull, me cikël menstrual, apo është lehone, e thëtë, s'po më me prish. Ne i themi, ndaq prishe, ndaq mëse prish. Agjërimi është i prishën. Badjava agjëran. Duhet me kompenzu gjithësysh. Pra ndaj, kusht i vlefshmëris së agjërimit është kush? Më thonë, kusht i vlefshmëris është tjetë gruja e pasër. Unë kam pasë rase që më u pytë. Për shembull, ose me më tregu dikush se kanë familje një gru që ka, dhe më thonë, vështërsi e ka me hongën Ramazan, se qysh me hongën mujnë e agjërimit. Edhe pse është lehona, ose pse është me cikël, nuk e prish. I themi se e ki obligim me prish. Qysh e kena obligim na me agjëru, gruja me cikël, apo jo lehona që ka lindë, dhe tash e ka periudën e lehonis, e ka obligim me prish, nga se e ka agjërim me prishën. Pra e të regojuni të këfamilit atje ku dikush nuk e din këtë punë, të ju themi se gruaja me cikël apo lehoneja e ka agjërimin e ndaluar. Agjërimi i saj është i pavlefshëm. Mirë po ato ditë që nuk i ka agjëru të Ramazanit, ajo pastaj i kompenzon pas Ramazanit. Nëse 5 ditë për shkak të ciklit nuk ka agjëru, i kompenzon pas Ramazanit. Nuk është kusht me njëherë me agjëru, ka mundësi me agjëru dimnit për shkak kur ditë është me shkurt, nuk prish punë, me regula që kanë të bëjnë me kompenzimin e agjërimit. Dhe gjithashtu, prej kushteve të vlefshmërisë agjërimit është më u përmbajt nga gjitha ato që e prish agjërimin. Më thonë, kusht i vlefshmërisë është të larguash nga tri gjëra kuriosore. Cëllat janë ato? Ushqimi, pija dhe marrëdhëniet intime bashkëshortore. Këto trija, domthonë, janë kusht që më u përmbajt njëri prej tyre, më u largu që tjetë i vlefshëm agjërimi i ti. Apo, ato që janë të ngjashme me ushqimin apo me pijen, si kurse, inshallah kemi me spjegu disa regula që kanë të bëjmë ato që e prish në agjërimin në legjërat e arshme, inshallah. Mirë po, duhet njën me koni kujdeshëm, do në që gjitha ato që e prish në agjërimin, duhet të largohet për tyne që tjetë agjërimi ti i vlefshëm.